Për fat të mirë gjendja e Meritës vajzës nga Bulqiza është e mirë edhe e qëndrushme dhe mjekët po bëjnë një punë shumë të mirë për ta mbajtur jashtë çdo rreziku. Ashtu sikurse dim që ka ndodhur një dramë shumë e madhe në familjen e saj. Në të rast edhe një herë të shpreh ushqimet më të ndjera për gjithë familjen tola, për komunitetin e Ostrenit edhe të Buqizës, edhe të sigurojmë që do të jemi gjithmonë pranë tyre për të kaluar këtë dhimbje të jashtëzakonshme dhe të pangushëllueshme. Faleminderit.